partia në territor është larkë së qëni partia socialiste që duam për sfidat që kemi për para. Është larkë së qëni partia që kryen funksionet e patjetërsueshme dhe të pazëvendësueshme të komunikimit dhe të ndërmjetësimit me ata që na kanë besuar. Madje, pa e tepruar as pak, mund thuhet se shumica e drejtuesve tan në territor e kanë braktisur detyrën. E kanë braktisur detyrën e kryetarëve të Partisë Socialiste dhe janë kthyer në ndërmjetës për punësime. Kjo është e patolerueshme dhe kjo i bie ndesh betimit që unë dhe ne të gjithë kemi bërë për ta çuar tepsim për skrap. Lufta për të çuar tepsim për skrap nuk është një luftë propagandistike. Nuk është asnjë luftë e bërë për të ndarë Shqipërinë në të mirë dhe në të këqij, në ëngjë dhe ndjaj, në ne dhe ata, por është një luftë me një sistem të të kuptuarit të shtetit që e ka penguar Shqipërinë të bëhet shteti që shqiptarët kanë merituar për i shumë e shumë vitesh. Është një luftë me një mendësi që nuk mundet dot të bashkëtojmë paqe me ne në Partinë Socialiste të Shqipërisë. Askush nuk ka kërkuar kryetarëve të Partisë Socialiste në territor që t'jenë shefa kuadri. Ndërkohë që është e pamundur të takosh shumicën ndërmuese të kryetarëve të partisë dhe të kesh një bisedë tjetër përveç bisedës së punësimeve në shtet. Ndërkohë që kur vjen puna për të kontribuar dhe për të ndërmjetësuar me shumë e shumë njerëz që kanë nevojë të dëgjojnë dhe të sqarohen lidhur me shumë çka ne bëjmë apo nuk bëjmë, ne nuk i kemi në detyrë kryetarët e Partisë Socialiste. Kjo është ajo që duhet ndryshoj dhe ne duhet bëjmë çmosit ta ndryshoj. Ashtu si kundër, është e domosdoshme që në këtë proces ne të jemi të bashkuar, të jemi të vendosur dhe të mos kemi ekuivoke. Të gjithë bashku, grupi parlamentar, deputetët dhe të tjerët me radhë. Sot duke pash këtu dhe ka bërë shumë mirë s'ka ardhur. Deputeti i Kurbinit i cili duhet përjashtohet nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Një deputet që nuk ka bërë asnjë punë tjetër, përveç se ka shantazhuar dhe ka bërë presion mbi çdo që ka mundur për të marrë vend e pune dhe që kërkonte ekskluzivitet edhe për të vënë shefa policie në Kurbin dhe që pastaj del atje dhe bën një deklaratë të posaçi kundër policisë shtetit në Kurbin. Ai nuk mund të jetë deputet i Partisë Socialiste. Dhe ky duhet të jetë një mësim për të gjithë deputetët që të ndajnë një herë mirë historinë nga futja e hundëve në çështjet e administratës dhe të ndërtimit të shtetit serios. Sepse faturat e hajdutëve në për hipoteka, e hajdutëve që janë futur në për hipoteka me mbështetje politike, me mbështetje farefisnore, me mbështetje të mënyrave të ndryshme, nuk i marrin ata që ndërhyjnë, i merë Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe kush nuk e ka kuptuar që ti je deputeti Partisë Socialiste e Shqipërisë, është nderi më i madh që mund të bëhet nëse je në jetën politike të këtij vendi, nuk ka vend në grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Ne nuk jemi këtu një histori numrash, ne jemi këtu një histori për Shqipërinë që duam. Dhe nëse pushteti ynë është një pushtet që duhet rrinë këmbë
bazuar në numra. Dhe për këta numra, ne duhet gëlltisim deklarata si ajo e djeshmja malkuar qoftë dhe në djallë vaft edhe pushteti ynë. Partia Socialiste duhet tjetë dhe do të bëhet me çdo kusht, ose do të dështoj. Mishërimi i shprejes popullit halin që s'ma zgjidh të paktën maqaj. Ky duhet jetë motivi i çdo deputeti, ky duhet jetë motivi i çdo kryetari bashkie, ky duhet jetë motivi i çdo këshilltari bashkiak, dhe pa diskutim, ky është motivi im, dhe duhet jetë motivi i çdo antari kabineti.